Shekve të mi ju them që sa ma shumë të punojmë, të kultivojmë, të gjirojmë, të bëjmë filma, sa ma shumë të idhurojmë Kosovës, që me në mbetë, sepse ju dini filmi është edhe ambasadori kulturës shqiptare, është edhe arkiv që mbetet, të shojmë diçka pas 50 viteve, 20 viteve, dhe gjithë shqiptarëve ju them që të lexojmë, të punojmë, edhe të krenohme që jemi shqiptarë. E ata që kritikohen, Pelun Reshat Arbana, Padishehi, në film të Halil Budakovës, më sëllodhë për qertë. Unë të thashtë edhe njëherë për fund, së përdu mi marë kohë, falënderit shumë që më datë hapsirën, ishte për mu shumë knasi e madhe, sepse emisioni juj, oksigen, ajrë, frymë, jetë, i ka gjithë shkatë. Më në është një emision që u botash një vitë gjysë, aso vëllë që e ki? Alili që shtu i ka vitë, 3 vjetë, po kri bje për gjysë, se ma shvetë më mëri. Mu në pëlqenë, nuk kam për tjetë vazhdimisht, është diçka shumë e bukur, i përshëndes gjithë stafin e juj, gjithë njerëzit që kanë qenë këtu, dhe për mu ishte shumë knasi dhe eksperiencë me punu me Adishehun, Reshat Arbanin, Enverin, Qunin, Ademi Kullovës, në shumë tjerë. Sepse, pa tjetër që këta kanë gjerë figura edhe historike në për skenë teatralet ndryshme, edhe në për filma ndryshme, po të gjithë janë minimosht shtyër tani, që du t'i rujmë si sy të balit, sepse këta i kemi. Ajo është pasërija jonë. Jam mundu dhe në gjirim, muni me i pyt, jam mundu dhe në gjirim me qenë jo regjisori tyre, po me pjot kuptimin e fjales dhe me sinceritetin matë madhë, me qenë rob i tyre, shërptori tyre. Unë e kam shku kur ka lujt të Adishehu, ose Ademi, jam mundu me apshido djerëse, ose me akop dorën, ose me fladit pak, ose me apru një gotuj, me nderu, sepse janë figura shumë të noja, ishte knasi për neve. Shikus të nderuar, po, Halil Budakova, shikus të nderuar, vizitojni kineman, vizitojni kinemat, dhe shikojni filmin Azem Galicës punuar nga Halil Budakova, ka vend për kritika, po kryesoria është pozitive, një shqiptar ka mendu mi bo film një shqiptari tjetër, që është për Duart Rokitje. A bënd tash na, masi që Halili ishte shumë i hapur me ne, a bënd nami përshëndet Halilin duke dalur nga skena Halilu, këtën komë më që, qërë Halil? Halil Budakova, dhe në shpinë së fardo. Dhe në shpinë së fardo.